Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wahda. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd wa ba'd. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirëbërësit, paqja, bekimet e Allahut qofshin për Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij, ata të cilët pasuan dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Vllazëni, sot do mundohemi të flasim për hadithin që transmeton Abu Abdurrahman Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, i cili thot: e kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë: Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla. Dëshmia që nuk meriton të adhurohet askush tjetër me të drejtë përposa Allahut një, dhe dëshmia se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut. Faljen e namazit, dhënien e zakatit, vizitën e Qabës dhe në agjërimin e muajit Ramazanit. Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Fjala e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, bunia al-islamu ala khamsin, Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla, pasojën vlerën e madhe që kanë këto shtylla dhe se Islami është i ndërtuar mbi to. Hadithi është një shprehje figurative e krahasuar me një ndërtesë, sepse ashtu sikur një ndërtesë në të vërtetë mund të qëndrojë vetëm se duke u mbështetur në shtyllat e saj në të njëjtën mënyrë, edhe Islami është i ngritur mbi këto 5 shtylla. Ajo mjaftua me përmendjen e 5 shtyllave, sepse ato janë baza ndërsa të tjerat i ndjekin ato. Imam Neveviu e ka përmend këtë hadith në librin e tij pas hadithin e Xhibrilit. Dikush mund thot, hadithi i Xhibrilit i përmend këto 5 shtylla. Mirë, po hadithi i Xhibrilit nuk e përmend fjalën që Islami është ndërtuar, bunjel islamu ala khamsin. Kur pyeti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Islamin, te hadith Xhibrilit thot: el islamu an tashhad, të dëshmosh. Ndërsa këtë hadith është kjo shtojcë e rëndësishme. Cila është ajo shtojcë? Bunjel islamu ala khamsin, është ndërtuar Islami mbi 5 shtylla. Tash dikush mund të thonë, a që rëndësishme është kjo shtojcë? Është rëndësishme. Për arsye që Islami është ndërtuar mbi 5 shtylla dhe këto janë baza e fesë islame. Qofshin besimin, qofshin praktikimit. Këto 5 shtylla mbi të cilat është ndërtuar Islami nisin me 2 dëshmit. Vllazëni, mund të më thonë dikush, pse i jepet rëndësi të madhe kuptimit drejt 2 dëshmive. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka qenë profet 23 vite në Mekën, Medinë. 10 vite është mundu me i bind familjarët dhe qytetarët e vendit tij dhe musafirët, e afërt dhe të largët, me kuptu, me besu, me praktiku shahadetin. 10 vjetë muslimanët në Mekë nuk e kanë pas asnjë obligim tjetër përpos kuptimin, praktikimin e shahadetit. Pra të shumë njerëz, kur t'i thu çështja e besimit, thonë është çështje e lehtë. Edhe librat e besimit mësohen lehtë. Jo, nuk janë. As nuk është e lehtë, as nuk mësohen lehtë. Për arsye që kur të thuajmë me shpirt dhe me zemër se dëshmojmë se nuk meriton të adhurohet askush tjetër me të drejtë përpos Allahut, që është pasporti po fillon me mohim, ku po i mohojmë të gjithë të adhuruarit, të cilët kanë qenë gjatë historisë njerëzimit, dhe ata të cilët gjenden në momentin në cilën jemi ka jetojmë, pastaj e pohojmë që Zoti Gjellëshan është i vetmi, i drejti i cili meriton adhurimin, ne me këtë dëshmi, me këto cilësi, kemi hyrë në Islam. Pastaj dëshmojmë
se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut xhaleshanuhu. Dhe kur thojmë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut, ne e besojmë Zotin, pastaj e besojmë Muhamedin sallallahu alaihi wasallam dhe besojmë në atë të cilën në ka thirrë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjatë jetës së tij, që janë fjalët, janë veprat, janë pëlqimet e tij dhe janë cilësitë e tij që Allahu xhaleshani ka dhënë khuluqiyya wa khalqiyya. Khuluqiyya krijimtaria e tij, e khalqiyya el khuluqiyya morali i tij. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e pranojmë të tërin. Se është i dërguari i Allahut xhaleshanuhu dhe fjalët e tina janë vahji prej Zotit xhaleshanuhu. Pra dashuria për Zotin xhaleshanuhu, pranimi i Zotit xhaleshanuhu, kur njeri e don Allahun xhaleshanuhu, vepron sipas asaj që Zoti dëshiron nga robërit e tina. Ne, kur t'jemi me një ndet të vogël, apo kur t'jemi pranë prindërve tanë, mundohemi të bëjmë vepra që ta shtojmë dashurinë që kanë prindrit për ne edhe më shumë. Që t'i bijmë në sy prindërve, që t'i zgjedhim fjalët tona, veprat tona, hizmetet tona ndaj tyre, shërbimet tona ndaj tyre. Pse? Ta fitojmë edhe më shumë lumturinë, kënaqësinë e tyre. Dhe ata janë prindërit tanë, që meritojnë çdo respekt. Deri atëherë kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë për ta, la ta'ata li makhluq fi ma'siyatil khaliq, respektohen prindrit deri kur prindrit, në qoftë se jemi sprovu, të cilët nuk janë në Islam apo nuk janë udhëzuar në Islam, kërkojnë nga ne që t'i bëjmë mëkat krijuesit, dhe atë ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk respektohet krijesa kur i bëhet mëkat krijuesit. Mirë, kjo është me krijesat. E atë mundohemi t'ja mësojmë fëmijëve dhe të tjerëve që kur thojnë la ilaha illallah apo kur thojnë dëshmoj, ta praktikojnë jetën e tyre. Ne para pak ditëve e patëm festen e qartë, hapur, që ka qenë festa e Kurban Bajramit në shtetin tonë dhe në shtetet islame. Dhe njerëzit të cilët gjenden jashtë Mekës, për shenjë më të shfaqur në familjen e tyre është pas falës Bajramit, tekbiret të cilat i thojnë, është prerja e kurbanit. Prerja e kurbanit. Mirë. Atë kurban të cilën e kanë bërë ata, e kanë bërë për kënd. E kanë bërë për Allahun xhaleshanu. Mirë, po sot një muj, në vendin tonë janë prerë edhe më shumë kurbana për zotat që i kanë emërtu ata apo prindët e tyre. E pra, kur dikush dëshmon që Allahu është ai i cili meriton me të drejtë mu adhuru, dhe nuk e praktikon, e ka dalë. Prej besimit islam, e ka muhu atë të cilën e ka shpreh. Prej gabimeve që është në gjuhën shqipe. Është përkthimi i shahadetit, jo vetëm gjuhën tonë, por edhe në gjitha gjuhët e botës, nuk ka zot tjetër përpos Zotit. Vllazni, në aspektin e besimit. Mos më largu shumë nga tema e hadithit. Besimi është i ndom besimin uluhije në adhurim, rububije në krim, edhe në emrat e cilësitë të Allahut xhaleshanu. Lufta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam me popullin e Mekës nuk ka qenë a ka zot tjetër përpos Zotit. Gjithë kanë besu. Edhe Allah ka treguar në shumë ajete për besimin e tyre në rububije, që Allahu jep jetë, Allahu merr jetë, Allahu furnizon këto, nuk ka pas dyshim mes Muhamedit sallallahu alaihi wasallam luftë me ta, me pabesimtarët e Mekës. Lufta ka qenë te shahadeti. Pra arsye që nuk e kanë pranuar që vetëm Zoti meriton mu adhuru. E kanë pranuar se Zoti ekziston. Edhe Allahu xhaleshanuhu po i cek fjalët e tyre, i kemi marrë këta zota që të na afrojnë te Zoti. Dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ka pyet disa, ka thonë sa zota e ki? Ka thonë 6 tokë, 1 qiell.
ka thonë kur i shtet del emër, kur gjendja bëhet me të vërtet e nxehtë, e ashpër, e nevojshme, ku i drejtohesh? Ka thonë Zoti që është në qiell. Edhe Allah xhaleshon ku tregon në Kur'an që kur të hypin në anije dhe kur të fillojnë valet e detit të daldisen, da'awullaha mukhlisina lahu din, i drejtohen Allahu xhaleshanu me lutje të sinqerta. Pra të mundohemi që me të vërtet ta kuptojmë domethënien e saktë që kërkon Zoti xhaleshanu në shahadet. Hafidh ibn Hajeri në Fathul Bari thotë, nëse dikush pyetet se përse në këtë hadith nuk është përmendur besimi te pejgamberët, me lajket, ashtu siç i përfshi hadithi Xhebrilit, ju përgjigjemi se qëllimi i dëshmisë është pranimi i çdo gjëje që vjen nga profeti. Për këtë arsye kërkohet që të besohet çdo gjë që është përmendur rreth besimit. Hoxha tjetër Ismaili në fjalët e tij thotë, kur kjo përfshihet në atë që quhet emërtimi diçkaje me një pjesës të saj. Siç mund të thuash lexova Elhamin, Fatihan dhe ke për qëllim të gjithë Fatihan. E njëjta gjë thuan, dëshmohet për prorocinë e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe ke për qëllim të gjitha ato që përmenden, Allahu e di më së miri. Shtylla më e rëndësishme të nderuar besimtarë që renditet pas dy dëshmive është namazi. Fjala namaz në gjuhën arabe do të thonë lutje, falje. Në aspektin shariatik, namazi është ibadet, i cili përmban fjalë dhe vepra të caktuara, të cilat fillojnë me tekbir dhe mbarojnë me selam. Fjalë dhe vepra të caktuara, ne nuk mund të thojmë në namaz fjalë dhe nuk mund të bëjmë vepra të cilat nuk i përkasin namazit. Për atë kur ne thojmë fjalë dhe vepra të caktuara, do të mësojmë ato fjalë dhe t'i thojmë ato fjalë që shkërkon Zoti xhaleshanu. Dhe t'i bëjmë ato vepra ashtu siç i ka bërë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Ai kur ka porosit për më fal, ka thonë faluni ashtu siç më keni parë mua duke falur. Dhe personi i cili është fal 3 herë dhe 3 herë ka kthy Muhamedi sallallahu alaihi wasallam dhe ka thonë ktheu falë se ti nuk je fal. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka ndëgju fjalët e tij, por i ka pa veprat e tina. Dhe e ka kthy këtë person dhe ka kërku nga ai që ta përsërit namazin. Dhe shumë vetë, sidomos vendin tonë, me të vërtet, ne nuk janë dëgjojmë fjalët e tyre. Mi po ja shohim veprat e tyre. Në një hadith thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thotë njeriu falet 60 vite, nuk i pranohet namazi tina. Dhe tregon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam arsyet për të cilat nuk pranohet namazi. Për arsye që nuk pranohet namazi, thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk e plotson rukun e tina. Nuk e plotson sejdën e tij dhe ka thonë vjedhja më e keq është vjedhë namaz. Bin në sejdë ashtu si e merr gjeli ushqimin e tij në tokë. Nëse i nalim dhe i shiqojmë dhe i përcjellim dhe mundohemi i këshillu disa namazdi në për xhamiat e vendit ton, nga tekbiri fillestar, që është fillimi i namazit, deri në selamin, që është përfundimi i namazit, nuk i bën as 45 sekonda. Ato fjalë që kërkohet në namaz, me i shqiptu ashtu që i ka zbrit Zoti xhaleshanu, të paktën surën Fatiha, si ka mundësi një njeri me 4 sejdë, që janë 2 sejdë në rekatën, 2 sejdë në rekatën tjetër, me 2 rukuja, me 2 lexime të Fatihas, me 2 ngritje në kom, me qëndrime në kom, tekbirin dhe selamin, atë çish ka mundësi ky namaz mo pranu nga Allahu xhaleshanu xhelle xhelaluhu. Dhe Allahu xhaleshanu ka porosin Kur'an dhe ka thonë: "Wasta'inu bis-sabri was-salah, wa innaha lakabiratun illa 'alal khashin." Kërkoni ndihmën e Allahut me durim me namaz. Kjo është një mend e vështirë përveç se për të devotshmit. Allahu xhaleshanu kur ka përmend namazin në Kur'an, e ka përmend në shumë vende, duke treguar rëndësinë e tina, obligueshmërinë e tij ndaj neve. Dhe ka thënë Allahu xhaleshanu: "Wa aqimus salata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah inna Allah bima ta'maluna basir." Faleni namazin dhe jepeni zakatin. Çfarë do të mirë që të bëni për shpirtin tuaj, do ta gjeni tek Allah. Në të vërtetë ai është mirë gjithçka që bën. El-Baqara 110. Do thotë Allahu xhaleshanu: "Hafidhu ala salawati was salati al-wusta wa qumu lillahi qanitin." Faleni rregullisht namazin, sidomos atë të mesmin, dhe qëndroni
me devotshmëri para Allahut duke lutur atij. Do thotë Allahu xhaleshanu, Rabbi jalni muqimas salati wa min dhurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a. Ibrahim e tregon duan e Ibrahimit alayhis salam. O Zoti im, bëj që unë dhe pasardhësit e mi ti kryjnë për herë namazin, o Zoti ynë, ne pranon lutjet. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam e ka cilësuar atë si shtyllë të Islamit. Siç transmetuar në hadithin e porosisë që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i jep Muadh ibn Jabelit radhiyallahu, i cili është hadithi i 29 në renditjen e këtyre 40 haditheve. Gjithashtu Muhamedi sallallahu alaihi wasallam na ka lajmëruar se namazi është gjaja e fundit që do të humbas kjo fe. Gjaja e fundit që do të humbas kjo fe. Dhe vepra e parë për cilën do të merren pyetje njerëzit ditën e gjykimit. Do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot: "Idha saluhat jami' al-amal." Thot nëse namazi është në rregull, të gjitha veprat tjera do të jenë në rregull. Dhe thot Allahu xhaleshanu kur i tregon për banorët e zjarrit të xhenemit kur pyeten, "Ma salakakum fi saqar?" Çka ju ka shty juve të jeni në saqar? Cila është përgjigjja e atyre që janë në vendin, loginën më të mërshme që do të dënohen banorët e zjarrit të xhenemit në xhenem. Lem naku min al-musallin. Nuk kemi qenë namazdi. Nuk po thojnë nuk kemi qenë besimtar. Po thojnë nuk kemi qenë namazdi. E për atë, kanë thonë dietarët e fesë, për çështjeve që janë shkruar libra, janë bërë debate gjatë gjeneratave të fesë islame. Është lëndsi namazit, a është musliman apo jo musliman? Askush nuk ka shkruar libra për lëndsin e zakatit, lëndsin e agjerimit, lëndsin e haxhit, lëndsin e mos respektimit prindërve dhe veprave tjera. Për vetmin person apo lloj të njerëzve që dietarët i ndonë dy tabore të fuqishme, është lëndsi i namazit nga përtatësia. A është musliman apo nuk është musliman? Temë që nuk ka përfundu dhe nuk përfundon deri në ditën e gjykimit. Të gjithë lëndset e namazit e din ajetin që Zoti ka thonë në Kur'an, kur pyeten banorët e zjarrit të xhenemit të cilët janë sakar, pse jeni këtë vend, thonë nuk kemi qenë prej namazdive. Çka është hyrje me qenë sakar? Atë lëndsi namazit, çfarë garancioni ka, çfarë sigurie ka që ai do të falet nga Zoti xhaleshanu. E dyta, prej veprave që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam hadithe të qarta, të sakta, që ka tregu për namazin ka thonë, amudet din, shtyllë e fesë. Tjetra, ajo që është mes neve dhe jo besimtarve, është lënia e namazit. Pse me vendos muslimoni veten në një situatë që qëndrimin e zjarrit në xhenemit, që nuk ka dyshim, a do t'jetë i përkohshëm apo i përhershëm? Nëse Allahu xhaleshani i dënon namaz lëndsit, letë është me qëndru? Të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një herë më fut me lumë të kësaj dynjaje. Vetëm sikur dikush që hedhet në ujë dhe del, një hedhje dhe një dalje nga zjarri i xhenemit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i harron gjitha të mirat e kësaj dynjaje, thot kur nuk ju mkoni lumtur. Dhe me i dëshpuri për kësaj dynjaje, vetëm një herë moment, më fut thot në xhenet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot kur nuk kam qenë i dëshpruar. Atëherë me çfarë guximi njerëzit të cilët nuk falen, nuk i bin sejdë Zotit xhaleshanu, e lojnë namazin. Me të vërtet do të më konë trim i madh me lënë namazin. Apo njeri jashtëzakonisht i pakujdesshëm me lënë namazin. Apo njeri që nuk e don afërsinë me Zotin xhaleshanu. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam po thotë, më së afërti me Zotin e juve jeni në sejdë. Dikush lind, jeton dhe vdes dhe asnjëherë nuk e ka vendosur ballin e tij
në sejdë për Zotin xhaleshanu. Si hoxh, thëm, lëndën e namazit në vendin tonë. Edhe në qoftë se nuk i bëjmë pa besimtar. Pjesa dërmuese tyve bojnë kufër dhe dalin nga feja me vepra tjera dhe me fjalët e tyre prej fesë islame. Për arsye që ai nuk e ka takimin që kanë besimtarët. Nuk e ka ndihmën e Zotit, që thot Zoti xhaleshanu kan inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Me të vërtet, namazi ju pengon nga veprat e këqija dhe morali i keq. Dhe nuk e kanë qëndrimin 5 herë që Zoti xhaleshanu ka dhënë namazin mes tij dhe robit tina. Dhe i ndëgjon fjalët e atyre. Dhe prej tyre kemi edhe ata të cilët agjerojnë me dhjetra dhe qindra dhe mira vetë. Mi pa është lidhje e tyre me Zotin 1 muaj në 12 muaj. Dhe si përfundon muaji Ramazanit, ndëgjon nga ta fjalë që më të vërtet nëse jenë të vetëdijshëm për fjalët të cilat i nxjerrin nga goja e tyre dhe i thojnë me dije, kanë dalë për fesë islame. Për fjalët që i ndëgjojmë masi u përmend Ramazani, e krym këtë pa ai tjetri e ka ngrit kryt. Sikur me pa agjeru, jo me vullnet, jo me dëshirë për Zotin xhaleshanu. E pra atë namazi, fjala kuj ka qenë, në cilën kohë ka thënë, para se me vdek. Nëse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, momentet e fundit jetës tina, dhe ka vdek, i ka këshillu familjen dhe shokët e tina, Zoti qoftë i kënaqur me të gjithë, për namazin, nuk ka këshillu vetëm për shkak të rëndësisë dhe peshës së madhe që ka namazi islam. Është lidhje mes neve dhe Zotit. Gjitha shtyllat tjera që do të vinë pas namazit, dikush lind dhe vdes asnjëherë nuk e kryen zakatin. Për arsye që kurrë nuk e ka mbërë mosën e caktuar të pasurisë për me dhënë. Dikush lind dhe vdes nuk shkon haç. Dikush lind dhe vdes nuk mundet të magjur për shkak smujave kronike të cilat i ka. Mirë po në namaz të bohemi të gjitha shtresat e njerëzimit. Të bohet i shnoshi dhe i smuti. Të bohet i pasur dhe i varfri. Të bohet njeri thjesht dhe njeri ngritur qoftë edhe mbret, e kanë obligim që të ngriten para Allahut xhaleshanu ve xhelle xhelalu dhe qëndrojnë në saf të bashkuar. Dhe namazi vllazni, kur dietarët thonë që namazi i burra besimtar apo i musliman është në xhami, mos e anashkaloni namazin me xhamat. Mundoheni që namazet e juve të jenë në xhami. Për arsye që janë më të vlefshme se në shtëpi për 27 herë. Një matematikë shumë e thjeshtë. Nëse një njeri ka hyrë në Islam me ty, dhe ti e fal një vit në xhami, ati i duhet me të nxon ty në shpërblim me 27 vjet më fal të shtëpia tina. Atë që shko mundësi muslimoni dhe muslimonja me lënë namazin pa fal fare. Dhe që mundet muslimoni dhe muslimonja me thonë vetë unë jam musliman dhe mos më afru të Zotit xhaleshanu asnjëherë me namaz. Shtylla e tretë, që thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, zakati. Zakati nga fjala arabe do thot shtim dhe rritje. Shtim dhe rritje. Nëse këshyr, dikush mund më thonë që shka mundësi me pas shtim, kur ti po merr 1/40 në pasurisë tonë po hek dhe po i den 39. Ndërsa në terminologjinë e shariatit, zakati është e drejt obliguese në pasuri e cila ka arritur një kufi të caktuar, me kushte të caktuara që i takon grupit të caktuar të njerëzve. Zakati është pastrim dhe delirje për shpirtin e njeriut. Allahu xhaleshanuhu në shumë ajete në Kur'an, kur ka përmend zakatin, e ka përmend së bashku me namazin. Faleni namazin dhe jepni zakat. Thot Allahu xhaleshanu, merr nga pasuria e tyre zakat me të cilën do t'i pasosh ata dhe do t'u arrisësh veprat e mira. At-Tauba 103. Zakati është një ndër shkaqet e përhapjes së afërsisë, dashurisë dhe solidaritetit mes individëve të shoqërisë muslimane.
Zakati në ajetin kuranore, ashtu edhe në hadithe, është përmendur shumë. Allahu xhallashanuhu thot në librin e tij, dhe nëse ata pendohen, e falin namazin dhe japin zakatin, atëherë lërini të lirë. Tobe ajeti 5, dhe thot, dhe nëse ata pendohen, e falin namazin dhe japin zakat, atëherë janë vëllezërit tuaj në fe. Tobe 11. Dhe sa një ajet tjetër thot, ata nuk i urdhruan me gjë tjetër vetëm se të adhuronin Allahun me adhurim të sinqert, të largoheshin nga çdo besim i kot, të falnin namazin dhe të jepnin zakatin, sepse kjo është feja drejt. Surat Bejine, ajeti 5. Zakati është adhurim material. Dobia të cilat u shkon në të tjerëve, Allahu më dhuruar e ka obliguar atë për të pasurit në atë mënyrë që të përfitojnë edhe të varfrit. Zakati kurrësi nuk e dëmton të pasurin. Kjo për shkak se nga pasuria e tij jepet një përqindje shumë e vogël e një sasie shumë të madhe parash. Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e ka dërguar në një shtet arab për me i thirr popullin e atij shteti në Islam. Në cilin shtet e ka dërguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muadhin radhiyallahu anhu me i thirr popullin e atij vendi në Islam? Yemen. Allahu i shpërblet. Edhe i ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me gjithë diturinë e madhe që ka pas Muadhi radhiyallahu anhu, njeriu i cili e ka ditur më së miri halalin dhe haramin, po jep informata shtesë me popullin me cilin ballafaqohet. Dhe po i thot, inneke ta'ti qauman min ahli al-kitab, ki më shku të një popull të cilët janë pasues të librit. Dhe çështja e parë të cilën ti duhet t'i thirrësh ata është që të dëshmojnë që nuk meriton të adhurohet askush tjetër me të drejtë përpos Allahut një, dhe të dëshmojnë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguar i tij. Fa in hum fa'alu dhalik, nëse ata e pranojnë këtë, tregoj atyre, vllazni. Tregoj atyre, ku mi tregu? Njerëzve të cilëve kanë rrosh shahadet para 1 minuta, para 3 minutave, që Zoti xhaleshanu u ka bërë obligim. Çka u ka bërë obligim? Që ta falin namazin 5 herë në ditë gjatë ditës dhe natës. Do thot, sa kohë kanë populli i Yemenit në Islam që Zoti xhaleshon nuk po i toleron, nuk po i arsyton, nuk po i tej kalon, që të qëndrojnë disa ditë me dëshmin me shahadetin, pastaj të fillojnë me obligime. Asnjë moment. Nëse nuk po lejoj kanë, mos mu fal njerëzit të cilët hynë në Islam. Atë çish është gjendja atyre të cilët kanë lindur në familje islame, ose i kanë prindit edhe hoxhallar, ose i kanë edhe vëllezërit, ose i kanë familjarët që i shohin sidomos gjinin femërore në shtëpi duke u fal gjatë ditës dhe natës 5 herë në ditë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muadhit radhiyallahu anhu, fa in hum fa'alu dhalik, nëse ata fillojnë me namaz, tregoj atyve që Allahu xhaleshoni ja ka bërë obligim dhënien e zakatit. Mirët nga të pasurit e tyre dhe shpërndahet tek të varfrit e tyre. Mirët nga të pasurit e tyre dhe shpërndahet nga të varfrit e tyre. Ebu Bekri radhiyallahu anhu u bë udhëhesi muslimanëve. Disa fisë arabe thanë zakati ka qenë obligim në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk do a jepin me vdekjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ebu Bekri, a i toleroj? Nuk i toleroj. I luftoj. A i luftoj si musliman apo jo musliman? Si jo musliman. Për arsye që e mohu një shtyllë për shtyllat fesë islame. Dhe tha për Zotin, në qoftë se ata manalin një lloj litari i cili lidhet ato kërpeshi që vendoset në gojën e kalit, sepse në to nuk ka zakat, ka dashur me tregu se atë zakatin e pa rëndësishëm kanë me dhonë edhe ato kanë me dhonë. Dhe deshti Zoti që lëshon qëndrimi e Ebu Bekrit si njeriu më i mirë pas profetëve ndaj fisëve arabe në një kohë kur pabesimtarët dëgjojnë për vdekjen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe përgatiteni që ta shkatrojnë shtetin islam, dhe ushtria të cilën e kishte nis Muhamedi sallallahu alaihi wasallam me krye me Osama ibn Zaidin,
për t'i tregu fuqinë dhe luftimin e pabesimtarëve, në këtë gjendje jashtëzakonisht të rëndë, të vështirë për umetin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, paraqiten këto fisë që mohojnë zakatin. Dhe donë Zoti xhaleshanu me ushtrin besnike dhe njerëzit besnik që i kalon Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në rrethin e ngushtë të tina, kthehen fiset arabe në islam. E pratë, unë nuk po them që ne kemi drejt me i luftu të pastrit në vendin tonë. Për që nuk është obligim i personave thjesht amor pasurin të pasërve tonë. Mi për nëse një pasanik prej muslimanve e pranon zakatin dhe nuk e jep, nuk po thojmë që ka dalë për fesë. Për arsye se dallimi mes tij dhe aty është që ata kanë muhu. E kanë muhu obligueshmërinë e tij dhe kanë muhu shtyllën e tij, që është shtyllë për shtyllat fesë islame. Atëherë këta të pasën që Zoti i ka nderu me pasuri dhe i ka sprovu në jetën kohë. Cilat do të jenë argumentet e tyre para Zotit ku thonë nuk e kemi ditë se këtë vit më ka bë obligim dhe nuk e kena ditë këtë vit nuk ka bë obligim. Për me i këshyr bizniset e tina, çdo vit kanë një kontroll përgjithshme që të sjellin kontabilist, që e ka kontabilistin, apo sjellin edhe ekspert të ndryshëm që t'i bën llogari hyrje dalit e tij, që ta den në fund vitit se ku ka arrit pasuria e tij, a ka fitim apo ka humbje. E përkujtoj veten dhe juve që zakati është shtyllë e fesë. Shtyllë tjetër e fesë është agjërimi. Agjërimi në aspektin gjësor do të thotë të ndalesh prej diçkaje. Në aspektin e fesë, agjërimi është të ndalesh prej hajes, pijes dhe prej gjërave tjera që e prishin agjërimin me njetë, prej agimit të mëngjesit deri në perëndimin e diellit. Një pyetje, përse është cek me njetë? Përse është cekur fjala për agjërimin me njetë, prej agimit mëngjesit deri në perëndimin e diellit? Është cekur fjala me njetë për arsye që jem ka folin për agjërimin fars. Jem ka folin për agjërimin e muajit Ramazanit. Jem ka folin për shtyllën për shtyllat fesë islame. Në qoftë se njeriu prej neve jemi në udhtim, dhe ne e dim që Allahu xhaleshanuhu dhe tradita profetit e ka lejuar që udhëtari nëse dëshiron agjeron, nëse nuk dëshiron nuk agjeron. E kemi falë namazin e sabahit, që është pas agimit. E kemi po vetën që jemi të pushum, dhe kemi morë vesh se sot kemi qëndru filon vendin, thojmë pe e bojmë njetë me agjeru këtë ditë të Ramazanit që mos kemi nevojë me përsërit pas mujtë Ramazanit. A pranohet kjo agjerim? Nuk pranohet. Pse nuk pranohet? Për arsye që njeti është bërë pas së fyrit. Për atë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka porosit në Ramazan që njeti të bëhet natën dhe jo të bëhet ditën. Në dallim prej agjerimeve vullnetare. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kur u hyn në shtëpi dhe ka kërku nga familja e tij ushqim, dhe nëse familjarët e tij i kanë thonë nuk ka ushqim, ju ka thonë familjarët e tij idhen inni saim, atëherë unë po agjeroj. Çka është dallimi mes njetit Ramazanit dhe njetit pas Ramazanit? Për definicionet e agjerimit, bëhet e qartë se ai ka dy shtylla kryesore. E para, ndalimi prej gjërave që e prishin agjerimin prej agimit të mëngjesit deri në perëndimin e diellit. Argument për këtë shtyllë është ajeti ku thotë Allahu xhaleshanuhu, prandaj ju lejohet bashkimi me gratë tuaja në netët e agjerimit, ato që ka caktuar Allahu për ju, dhe pini derisa të dallohet fija e bardhë e agimit nga fija e zezë, pastaj plotësojnë agjerimin derisa të errësohet mbrëmja. Bekare 187. Qëllimi me fijen e bardhë dhe fijen e zezë është bardhësia e ditës dhe errësira e natës.
ata që jetojnë sidomos nëpër fshatra e kanë më lehtë me vrejt bardhësinë kur fillon me e ngrit lart errësirën e natës. Shtylla e dytë, njeti. Që do të thonë që njeriu t'i lër punët që aprish në xhamimin me qëllim të adhurimin ndaj Allahut të lartësuar. Përmes njëri dallon veprat që janë ibadete prej atyre të tjera. Përmes njëri dallon ibadetet mes veti. Do të thonë, agjërimi mund të jetë për qëllim agjërimi në Ramazan ose një lloj tjetër të agjërimit. Argument për këtë shtyllë është hadithi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që kemi shpjeguar në Mel Amalu Biniyat, veprat vlerësohen sipas qëllimit. Dhe sesi njëri takon ajo që ka pasur për qëllim. Ka njerëz që ti mendon se agjërojnë, por në të vërtetë nuk agjërojnë. E pashtu ka njerëz që agjërojnë nafile dhe njerëzit mendojnë se ai nuk agjon. Për këtë arsye, në një hadith të saktë të transmetuar, njeriu shpërblehet për punën e tij të mirë 10 deri në 700 pesh. Allahu i madhuar ka thënë, me përshtim të agjërimit i cili kryhet vetëm për mua, dhe unë e shpërblej për të pa llogari. Transmeton Buhariu. Të gjitha veprat e njeriu duhet të kryhen për hir të Allahut xhaleshanu. Allahu xhaleshanu ka thënë, thuaj namazi im, qurbani im, jeta dhe vdekja ime janë vetëm për Allahun Zotin e botëve. Ai nuk ka shok, kështu jam urdhëruar dhe jam i pari muslimanëve. Sura An-Nam ajeti 162. Po në këtë hadith u veçua agjërimi për shkak të fshehësisë që ka ky adhurim, të cilën nuk e njeh askush përveç Allahut xhaleshanu. Dhe shtylla fundit, për shtyllat fesë islame vllazni është haxhi. Në gjuhën arabe do të thotë synim me symje. Ndërsa në aspektin terminologjik, shariati është adhurim ndaj Allahut, duke i bërë ceremonitë e caktuara. Këto ceremoni janë përmendur në sunetin e të dërguarit të Allahut, Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dispozita dhe vlera e haxhit. Dispozita e haxhit, haxhi është njëri prej shtylla madhështore të obligueshme të Islamit. Allahu xhaleshon thotë: vizita për haxh e kësaj faltorje, e cila është detyrë për çdo që ka mundësi të përballoj rrugën. E kush nuk beson, Allahu nuk ka nevojë për askënd. E kush nuk beson, Allahu nuk ka nevojë për askënd. Do thotë Allahu xhaleshon, kryeni haxhin dhe umrën për hir të Allahut. Bekara 196. Nga Ibn Umeri radhiyallahu anhuma transmetohet hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam që jemi duke shpjeguar, Islami ndërtohet mbi 5 shtylla, në mesin e tyre përmend edhe haxhi si njëra prej 5 shtyllat të fesë islame. Për vlerën e haxhit janë përmend shumë hadithe. Prej tyre, prej umrës deri në umrë thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, shlyhen mëkatet e bëra ndërmjet tyre. Kurse haxhi pranuar nuk ka shpërblim tjetër përveç xhenetit. Do thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, kush e kryen haxhin, duke mos e përzirë atë me fjalë ose vepra të pista, kthehet sikur ta kishte të lindur nëna e tij edhe një herë. Hadithi në Sunan Buhariu me numër 1820. Gjithashtu Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, kryerja e umrës një herë pas tjetër fshin mëkatet dhe me tyre, kurse haxhi pranuar tek Allahu nuk ka problem tjetër përveç se xhenetit. Njeriu e ka obligim, vllazni, të shpejtoj për kryen e haxhit. Më njëherë kur t'i vjen mundësia e kryerjes së haxhit. Nëse nuk e bën më njëherë, pa arsye, ai njeri është mëkatar. Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, shpejtoni për të bërë haxhin sepse haxhi nuk e di se ç'do t'i ndodh. Shumë njerëz në vendin tonë, haxhi ju bëhet obligim me hyrjen në moshën e pubertetit. Haxhi nuk është obligim para hyrjes në pubertet. Ne, sidomos ata vllazni që i kanë ndëruar Zoti me pasuni, po hapin një xherologari për djalin apo vajzën dhe po hedhin një pjesë pasurisë së tyre në xherologarinë e tyre. Ky fëmijë, i cili ka arrit moshën 14-15 vjeçare, nëse gjenden në xherologarinë e tina shuma e cila i mbolon shpenzimet e haxhit, ju ka bë obligim. Nëse e vanon, për çdo vit e ka thyer një urdhën prej urdhave të fesë islame. Një djalë i ri i cili ka filluar punën me punu dhe i ndon parat e tina për plane gjatë jetës së tina. Qofshin ato martësore, qofshin ato studimore, qofshin ato komoditetet dynjas dhe shumat cilën e ka ndo. Dhe prindit po ja lënë rrogën,
nuk po ka nevojë për ndihmën e tij, e ka arrit shumën e pagesës të haxhit dhe nuk e kryen haxhin, ky njeri ka fillu me i bo me katë Zotit Gjeleshanu për mos kryerjen e shtyllës të fesë islame. Një hadith prej librave të fesë islame që transmetohet disa herë si fjalë e Muhamedit sallallahu, disa herë si fjalë e sahabëve. Hadithi gjinda të Sunen Ibn Majahs. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith ka thënë kështu: kush ka mundësi të shkojë në haxh dhe nuk shkon, le të vdes, qoftë si qifut, qoftë si krishter. Është fjala më e vështirë për gjitha fjalëve të cilat i kam lexuar në librat e fesë islame. Me çfarë arsye do t'i del personi që Zoti i ka dhënë pasuri Allahun ditë gjykimit? Kur i këshillojsha të afërmit dhe të largët para disa viteve, kur në vendin tonë ishte çmimi i haxhit 3400 euro. Me herë ka qenë edhe më lirë, duke i parë çmimet e larta që ishin nga bota arabe. I këshillojsha që të shkojnë në haxh para se të ngritet çmimi. Të gjithë ju do ke jashtëzakonisht shtrenjtë çmimi. Parasysh se shejtani mundohet me i largu njerëzit nga adhurimi i Zotit Gjeleshanu. Ata kaluan vitet dhe u dyfishuan çmimet edhe për ne edhe për tuj. Një i cili Allahu Gjeleshani ka dhënë jetë gjatë, pasuri të madhe, i lën fëmijëve pasuri të prekshme, patundshmëri që i thonë. Pasi ka bler një banesë, pasi ka ndërtuar një shtëpi, pasi ka bler disa toka, apo pasi i kalon disa makina, dhe nuk e ka kry haxhin. Ai e ka pas obligim, shumica, sidomos ata që kanë qenë në kohën e prindve tanë, të cilët kanë morë të holla shumë më shumë që morin sot, dhe jeta ka qenë shumë e lirë që është sot, dhe kanë qenë prej namazdive, kanë pas obligim kryen e haxhit. Dhe nuk e kanë kry, me arsyetime, që nuk janë as nga Kur'ani, as nga feja islame. Nga hadithet Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Se unë kam u martu, nuk lejohet më shku në haxh, parasysh që ki martesën. Mirë, haxhi a është shtyllë e fesë, a obligueshmëri e fesë? Shtyllë e fesë. Martesa, obligueshmëri. Cila peshon te Zoti më shumë? Shtylla. Mirë. U martu. Dohet mi rrit fëmin. Mu kujdes për fëmijët është obligim. U rriten. Mi shkollu, obligim. Me i martu, obligim. Me i ndërtu shtëpi, obligim. Kur me kry haxhin? Kur? Do thot haxhi mos më kry kur. Me vdek dhe me shku prej kësaj dynjaje pa kry haxhin. Wallahi është e rom në ditë gjykimit, që është hadith që e praktikojnë në botën arabe, në Arabi Saudite, që çdo 5 vite me arri përsërit vizat vizitorëve për haxh. Që thot Allahu Gjeleshanu, të kom dhonë jetë, ta kom dhonë pasurin, dhe ti nuk e ke vizitu shtëpinë time. Kanë thonë, është për qëllim të paktën një herë në 5 vite më shku, për umre. E çysh është për ata të cilët lindin dhe vdesin, dhe falen, i praktikojnë disa shtylla të fesë dhe e lojnë prej shtyllave më kryesore të fesë, që është haxhi, që vllazni shpërblimi nuk është i thjesht, është xheneti. Që i bjen nëse haxhiu ka vdek pas haxhit,
do ta ketë shpërblim në xhenetin. Për cilin hax? Për haxhin që është pranuar. Ndër përfitimet që kemi nga ky hadith janë të shumta, rëndësia e këtyre 5 shtylla vllazni duke qenë se Islami është i ndërtuar mbi to. 2. Përdorimi i shprehjeve figurative kundrejt shembujve real, me qëllim që të fiksohen më mirë nga njerëzit. Gjithçka duhet nisur nga gjërat më të rëndësishme e kështu me radhë. Dy dëshmit janë bazë në vetvete dhe bazë për gjërat e tjera. Për këtë arsye nuk pranohet një vepër nëse ajo nuk është ndërtuar mbi këto dy dëshmi. Në qoftë se tash në vendin tonë kanë nisë me agjëru edhe disa njerëz të cilët nuk besojnë. Për shkak të bindjeve tyre shëndetësore, mjekësore, që është i dobishëm ndalimi nga ushqimi dhe pija prej syfyrit deri në iftar. Gjitha veprat që cilat i bojnë njerëzimi, nëse nuk besojnë Allahun, pastaj në Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, nuk besojnë që Allahu është një, i vetëm, i cili meriton madhur me të drejtë, dhe nuk besojnë Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, nuk pranohen veprat e tyre. Shihet prioriteti që jepet namazi, krahas veprat e tij, saj është një lidhje e ngushtë mes robit dhe Zotit të tij. E lutim Zotin xhaleshanu xhela xhelaluhu që më na e bë Zotit mundur me jetu me këto 5 shtylla, me i kry këto 5 shtylla nëse plotëson kushtet e tyre dhe me dal para Zotit që thonë faqe bar. Për fund e kulu qouli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.